Çik lugën shumë. Jo, bo, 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 bo. Ma thrisni çik Do lugën. plasi lufta tretë botërore. Jo, jo, nuk fol hiq. Ka ardhë me kërku falje ti themedi. O, po Lungo është të lujtë olla me tjerë, është fut me tjerë. Pa po një kërkoj direkt falje. Qa po ndodh me çmimet e naftës thotë ai. Po ku di vllai çfarë? më? Unë i di kërkoj direkt, direkt falje. valla. Të të është bo menja lek, o met, të lek... E rapt, po vetëm lek. Qia rapt. Sa mi dhënë të është trash. Po met, sa lek prish në dita ne? Nuk prish shumë. Sa? 200 frank. 200 franga? Në ditë. Po pa dalë shumë, pa dalë me makinë, ha? Pa dalë me makinë. Qa makinë ke marrë tani? E kom Porsche, e kom X5-in, Emin, e kom Range Roverin. Po G-klasin që ke pas, shite? E te e kam shit. Vjet. Po s'di, po nuk të stop. Sa i pa fat që e më shumë. Ranë çmime do bënën cop cop vlla tani. Ha? Unë unë e heka në çmim të mirë. Se më më thanë mu ca çuna kanë më ra çmimet cop cop. O shik se kam shitur mas 4-5 muajve. 40.000 ju zhdryp. Po thotë. Po sa bone e ke marrë ti G-klasin? Vllai, thritë një çik lugën. Ti the? Sa lek e bleve G-klasin? Bukur e cuna. Unë e kam marrë O lungo, 40 Po, va. ky djali Jeta nga është e Zvicra, bukur. jeta është e bukur, pra ky djali nga Zvicra ka ardhur me të kërku amnisti. Nuk dua asgjë. Nuk dua të falje asgjë. Pa falet pa kërkuar falje se dhe unë kërkoj falje për çdo gjë, po unë s'kam gjë me njeri vlla. Unë Mediseni se bllokova. Peqisin e bllokova dhe Mediseni se bllokova. Ka një motiv se se bllokova. Kaq. Okej. Medi është i mirë, Nuk vllai, po i ka Nuk dua marrë të flas koka unë, erë. vlla, nuk të I ka lutem. marrë koka erë momentalisht. Unë nuk shava njeri dhe s'ofendova Medisenin. Nuk e ofendova, ai që të shau ty, unë i thash të lutem mos sha njerëzit vlla. Mos shaj aty i thash. Ju mërzita Ai unë. shau, unë s'kisha qa ti bëja, di se të shau ai. Po të djonte ty që po më shaje mua në atë moment, në live. Ka që në askon. Po thok djali nuk kam shaun. Kur më Jo, shave, më shave të djova unë, të djova unë live, po të djoja këtu. Po, ato, a më gjo vetëm një sekundë. Qaromi, të lam namin. Vetëm do të thom Medi, unë në mërzita kur më shajt, jaj, pastaj shajta unë. Kam Po di shajt, qa ti bëj unë aty që shau, unë se Mirë, ndaloj mirë. këto. Okej, ajo më shajt, mu në shajt aty. Unë të kërkoj falje se i ki 46 vjet, je 15 vjeç para meja, 13 vjet. Unë të kërkoj vetëm për Medi, për unë e që di ki se që... Dëgjo çik mua. Në qoftë se unë s'të bllokova aty, ka një motiv të ajo tjetra. S'kam bllokuar se unë të kuptoj ty, po ti të kuptosh që unë e Medi jam njeri i thjesht dhe nuk nërvesoj njerëzit. Atë kom ulën ty në herë dikund, kur? Jo ti, jo Peqisim ka ulur shumë herë, më ka ofenduar. Kaq. Unë të bëj follow edhe këtu, se unë jam fan Po si. dhe unë po të bëj follow. Unë jam fan edhe prapë edhe pse nuk ishim mirë, të kam shiku prom deri në ora 8:40 kur e kim mbyll live-in. Tani të them dhe unë, më fal mua po kam folur se isha i nervozuar, po Mirë, unë s'kam le, ndroj muhabet. Ndroj muhabet, të lutem, të jemi shok e mi se ti je robi mirë. Ti ndonjëherë të kapin krizat, unë e di se dhe unë kështu jam. Ke karakterin Kriza tim. se ai tjetri ju preki për ato edhe nuk ishte puna mirë. Po le ndroj muhabet, lutem Lungo. Rri pozitiv. Jeta është e bukur. Ku je tani? Te kamerën? Unë e kthej kamerën, po unë s'kam gjë me ty vlla se të kam xhan, po të Pre, ngela Lungo, po. ke pjekur. Por e Lungo të kisha pasur me gjëra, Jo, ti kisha thonë Olit Peqis mos e fut. nuk e, o Peqis prit, nuk po të ofendoj vlla, ti më ke fol me ironi mua. Unë nuk kam gjë me ty. Nuk po të ofendoj. E do të trosh ti Peqis. Nuk më ke ti që në fillim ke sulmuar mua me kështu dhe unë do ko tani ç'a të bëj unë, do ta fitoj njeriu respektin vlla. Ç'a të bëj unë, s'kam gjë me ty vlla. S'kam gjë mo vlla. Mos shani e çuna se do e mbyll TikTokun fare vlla. Unë s'kam gjë me Peqisin. Po O, Lungo. Peqis ti, Më fal, them diçka se është Peqinsi këtu. Peqinsi ka ca mënyra komunikimi shumë agresive vlla. Po është katunar, është katunar Më pëlqejnë vlla. Është katunar. Është katunar. Kam gjë me Peqinsi vlla. Nuk kam gjë po ka ca mënyra që do të komandoj. Po unë s'komandohem dot po vlla. Se unë kam jetën time, se po bëj shaka. Unë jam pozitiv. Mua mos komando se m'ikën zari. Unë dua të shikoj tymin tim, o Medi, nuk i bie n'qafë njeriu. Ore vllai im, gjam Medin diçka. Jam dhe sherif. E di, me me këtë kafene, me këtë fal kafene e pas e pas e buk. Kërkoj falje si për Peqinsin, si për mu, si këtë për popullin shqiptar. E mbylli va, viva Albania. Medi shumë fort, kam shpirt. O Medi, të lutem, unë ty s'të bllokova dje. Ore, e di, e di to. Shife s'kam blloku. Se gjëra që ndodhin, o Medi do të them një gjë. Dhe në shoqëri normale njerëzit mund të shahen, mund të ofendohen dhe bëhen shok dhe më shumë. Jeta i ka këto. Po, Ju e di. Po që unë dhe me Peqinsin s'kam gjë. Po Peqinsi ka ca mënyra që Mua ma acaron vlla, më ngre nervat se unë s'kam ndonjë borxh o vlla, unë s'njoh ty o vlla. O Sheriku, a ka mundësi t'i kërkosh edhe ti falje Lungos? Jo vlla. Po vlla, o Lungo. Po. Më fal vlla. Sa pompa do t'i bëj unë tani vlla? Jo, të lutem na trego vendin vetëm një herë. Na trego ku je. Unë jam në vendin më të bukur në botë Alban si tha ai. A di si a di si duket Lunga aty sikur nëpër filmat Meksikës. Ja ku je. Më rëp shpije shejk, o sa bukur. Më rëp i të rrinë. E ti e Po ty po e shijoj jetën o vlla. Po vlla. Si s'ka frikë, hiç ku shkon la lagjet më të rrezikshme që s'ka frikë më vlla. Më rëp shpije për të habitesh o vlla, nëpër Kolumbia ne që të presin. Po që s'ka frikë. Po s'ka frikë për sa është moshë e madhe, çfarë frikë do ketë? Vetëm tek punë midis mes mes. Ai thotë edhe po Do vran, ipi kal tani me dise, do ipi kal në kal. Shikoj kalin. Ja dhe balo, a kemi dhe i balo, ja balo, shikoj. E, sa gradë është atje, sa gradë është? Posso fare il, il cane? Ja, che balo, ja, o balo. Po balo. Ai balo. O Lungo, sa gradë është atje? Tu është 30 gradë. O Lungo, o Lungo, ku do hyp se na bone merak? Si vlla, o sa po pëlqen këtu Olsi. Po marr shtëpi këtu. Ku do hyp se na bone merak, o shok? Ku do hyp? Po marr shtëpi këtu, ore vlla, po marr shtëpi. Ore ku do hyp se, shok? Çfarë po thoshe? Do hipi te Kali, amigo, quanto Aha, costa? Kali, tha se the ku do hyp. Io no americano. Ah, ma se gjua Jo, shqipe. Albania. Kal, kal, the ti e me Albani i çmendi. Albania. Quanto costa un, un Ducato? No, per favor. Sa lek? Amico, io sono povero, sono TikTok, mira. Fammi 200 un video, per favor. Non tengo denaro, dormo per la playa. Sa lek 200 euro, Mi vlla, hanno mi po rubato le gjë. scarpe. Jo, Non sono 200 americano, euro, sono Italia. 3, 3, 4 euro mund të jetë 5 euro. Per favor, come fai 200 200 euro. Un video, 5 minuti. Jo, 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 mos e lek po i sika. 250, massimo non tengo, non Kush tengo. vlla? O robi Torino. Vlla, Per favor. Io Albania, Sa no çuna, kush e America, kupton? io- vlla jam shumë vet. Ma po vlla vlla. Fai un video Po con ky cavallo. për çdo gjë vlla, edhe kur shko ble speca ashtu i thot no. Fammi 250, devo pagare il Jo, ka po vet. Ujana. Sono Albania, Albania povero come Mexico. Facciamo una foto, ja, Sherifat. Sherifa si talkarin kënë me ta. Ja, TikTok. Fammi 250 per me, per favore, un video con cavallo. Non sono ricco io. Ishi po po i manipulon, shive. No foto, video, ca- video così. 300 un video. Dai, però tu devi filmare a Ja me. mushi me një. Ti- Tu tieni TikTok, tu tieni TikTok. Però tieni TikTok che io faccio video. Tieni, Se rrun karin, hiç fare. 2 euro e 50. però tieni un po' che faccio video con Pa i l'altro thot çek, telefono. Tieni un 2 po' euro e TikTok. 50, 2 euro e gjysmë. No, così, tieni così. Po çuna arrini çik me këtë, tu habla, tu mi, tu Pre kamerën orti. Ku di me habla ai. Ja, kam pas kam telefonin telefonin tonë. dorë. un po tu. Yeah, yeah, it's Però okay. tu fammi video con esto. Pre kamerën, back to camera. Mi fai video. Pay the camera. Però TikTok dai a él. Çek, Ok, tengo io pay the TikTok. camera, kthej. Pa, me gravi, me O gravi. Lungo, kthe kamerën, o Lungo. O i tërbove Kuwait, ato e të gjithët. Però di filmi të alat, avanti, O, të sa avanti. shi motrën, ha? Tu vaj Lungo, Shpërdani live dhe hypi Lungo kal. Ndani live, shë Lungo dy për karë. Haj, bëj video, se no, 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 vale. Leo me mos e ngacmo se kërko falje pastaj. Amico, amico. Po ti intrigant. Avanti. Kërko falje pastaj. Shpërndani live, shpërndani live, shoku im do i bën kali tani. E shef, pe, ky sheiku po fliste për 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 filmat Lungo i No, e boni amico, filmat. amico, amico. Një gjithë, si tani është, është aksion. O, Gjuna. Tani çati çuna jeta është e bukur, me i kar, keq së bashku, keq së bashku. O, Çuna. Vamos, vamos, amico, però tu vai via. Po edhe kali Nols. Dammi il cavallo a me. E, do të ishit shmend bosh të gjona, dhe ti thosh shkosh nëpër botë të thoshëm. Po se Filma. që Vai, vamos. Ta bëj kalin i qiu motrën. Si apo i ka. E forta është Lungo kthe kamerën, nuk vlla, kthe kamerën. Ta hedhi kali e forta. Erdha? Dereqa. Ok, però tu me filmi të ala. Vamos. Bravo shokim, arritin majet majës me hyp. si kozaku dhe ky. Majet majës edhe ky. Vai, però vai allà, amico. Tieni un po' il telefono al palosh. Ok. Però mi filmi, vai allà, amico, allà, vai allà. Vai allà. Amico, tu vai via. Fermo. Ti fol italisht e. Faccio una filmare, filmare, palosh. Guarda Ciuna! E çmendi Viva kali. Albania, Ciuna! Qa thot njëri Skënderbeu i Fierit. Vamos, vamos! Ta mo me boj jetën si këta. Vai Masja, Masja! Vai Masja, la lontano, lontano! Çmendi edhe kali në vlla. Filma bien, filma bien! Sa kërthet. Vamos, Ciuna! Imagjino me pas Shmeni kali ato, koj që e kish thonë. Ma qajt e karin, zhdryp. O Ciuna! E hapi dhe lojë si për kal. Po do me. Jo, jo. Për kalin e Ciuna! Viva Albania, Ciuna! Çmendi Viva kali. Mexico! Vamos! Ai Vai si- Masja, Masja! Po si si bon kjo është me vlla, pa që ka avash avash të e gre. Kjo po Vamos! të kamerën, o o Viva shej. Albania, Ciuna! O hol. I si Po bon si sa është edhe e shpejt. A dis kur ti po hol kur hypim na çu, Bueno, e gre edhe ai. Video, video! Imagjino të filloj kali të eci shpejt o ol. Ferra, ferra il cavallo! Oh, Lungo di si me andaj shpejtin ja fut kishta. Vamos, vamos, vamos! Hajde, ec, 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 ej! Ec, ec e pallosh! Ferma, stop, Ta stop! pallon. Ferma, ferma! Stop, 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 stop! Stop! Tani po më thej gjumi i qetë. Kishtin byth, kishtin byth. Faj foto, foto! U metu, tani po më thej gjumi i qetë që të pajtova ty me Lungo. Sa zemër vë po. po. Ferma, ferma! Ej! Si ja vlen Faj apo una person. foto, faj una foto! Miljarisht na prekin atje. Edhe edhe ne. vlla. Ba, Di, di se. ba gjysh e ka tre gjysh. Që qysh me me zgjedh këtë muhabet o hol. Po, Allora, po vai, peshin që ishte marrë seriozisht po. Pegjiti vlla hyri i pellit. Dammi aqui, dammi il I ka telefono! fut dana në ratë. Jena lodhë me këto gjona. Do ta bëj blok Pegjiti tani u bëna shok me Lungon. Oh, che Ma bello! Ja, e, sa po Take do it, bo. take it, amico, take it. Stop, stop. Find me. Okay. Take a picture with the sound. Yes, you are good. Yes, thank you. Foto, brava. Beni bistojnë blokiesh janë i shok pjo blok. Foto. Jeta është e bukur. Futën katër veta më po. As as 100 like si bëjmë na si herë. valla. Çe jeni u droga gjithë një kotëm, as likes boni, as komente, as si gjë. valla. Gira il cavallo, Kështu bravo. dhe gjithë, gjithë këtu lungo, O i ka zonë gjithë gjuhën lungo, në telefon dorë o ol. katër hapa para. Ma chi, bueno. 900 veta është bëni as like, më vlla. O Met, ku e ka hap adresën ti, Zvicër? Ha? Po pse s'bo video ka i minutë e gjysë ti po marrësh. Jemi këtu mas kalit, kujdes kali se A mund kali të tokë me vërtet? Më rof shtëpi unë Kali ka Zvicër. kam pasoja. Si pagun TikToku. Po zuma ta shpjegu këtu për sa kë- e më thënë. E, qa po Po pra unë Kolumbis. tash që rri live paguaja 45 dollar, ka paguajt për 2 orë e gjysë. 50 dollar. Po. Por mëso si mua dhe Olzi, foli, foli pasaj privat. Thank you. Top, amico, tieni il cavallo. Ti të paguaj të shoku, se ne po rrim këtu s'po marrim asnjë lekë. Po, pallon. O Geri. Po do të bësh edhe video, ol, sa video. Po vite si me i bo. Si për kali, Do të bësh një punë të gjys. si Po për do të ngjetesh njerëzit në video në fillim, e kupton? Pastaj Medi që ka mjetet funit e gjona, dhe ti qa video është bona apo jo, po s'di Medi. Po si për nesër, kalit apo po shkalit. Që shku, që ku, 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 ka shku, ku, ku, Grazie, amico, chi pago, ala. E, Lungo, Ha. shkujti Peqinci, ta thuj ta Lungo se unë e dua prap. Po s'kam gjë unë me Peqisin. Peqisi nuk është çuni i keq, është zemër mirë. Ti s'po kupton mua. Vetëm Unë fytyrën e nuk ka të kam gjë. keqe. Peqisi është zemër mirë, është robi i mirë. Po Peqisi ka ca mënyra, do të kontrolloj, do të komandoj dhe mua s'më pëlqen vlla. Unë s'kam gjë me Peqisi për kokë plakës time. S'kam gjë mo vlla. A basi e në kalo, vlla përcosh. Jo zbrita unë. Po Medi, jo qi vlla. Njeriu dhe ngatrohet si e vet, po unë s'kam, unë s'kam inat me njeri vlla, se s'ka për keq mua. Po kupton? Prap kam ndihmuar dhe Peqisi. Po po thosha, ka ca mënyra komandimi që unë acarohem Medi se, o Medi, do të them një gjë vlla. Unë kam vojtur shumë Medi, kam fjetë poshturave, kam qenë pa bukë, A ke me të përqafoj edhe unë, çao. Nuk pranoj Ike. komandime, jam si pune, jam, jam mësuar vetëm, kam vojtur vetëm, kam qarë vetëm, kur më komandojnë mua më kapi kriza. Më kupton? Të kuptoj. E, Po unë s'kam gjë me Peqinsi, se s'ka bërë keq mua. S'ka bërë me keq, ka ndihmu. Dhe me Rihana më ndihmoi, e kupton vllajin. Kështu që e mbyllim këtë muhabet. Jemi shok, jemi miq. Faleminderit juve. Jeta është e bukur. Amigo, o Lungo, qa bo me shpi pram? A te këm për shpis? jo, se është si plasi ujë sot e hoteli. 250 300. 300, va bene. Grazie. Po fami E, po sa të varfër që kanë aty Meksiko, dy herë gjysi xhiro me kajë. Po, Medi, dëgjo çikë valla, po të them prapë për Peqin se du ta sqaroj. Ore, mirë, mirë, ndro tem, lutem, trutem, rri pozitiv. Ti pat si punë e Peqinit unë i njoh. Peqinsi është impulsiv. Impulsiv, më kupton vajin? Po nuk është rob i keq. U tha që është rob i keq. Ka ca ato gjëra që do punuar, po ne s'jemi tërë një lloj. Ata gjashtë që duke punua, Ols. Grazie amico. Dove sta le mie Ols, të scarpe? gjumi, Ols. O robi të riu. Jo, jo, tani më ka ra shpirti rahat. 50 euro, thot Gjuni. Tani që u pajtove ti me O, o Lungo, ca lek pagujte vlla për xhiro. Ne sa harxhova gjatë ato lek sot Medi. 30 euro kapelja. 20 euro kali, 50 euro dha. 20 euro ishte kali tani. 15 euro. Që ka liru? Tani o Medi dëgjo çik vlla. Unë me ty kalova bukur me Peqisin, me Olsin. Peqisin se unë jam i drejt për drejt. E kisha çik inat se më stresonte. Po jo se kisha në inat për keq, e kupton vllai? O vlla, unë jam rreth shtëpie çka me punu magazina. Më kupton, nuk e di si ta shpjegoj vlla. E kuptova, vlla, ndrojnë atë tem, lutem, Lungo, rrina pozitiv. Ore, Lungo, Po, na kam, bythën o Lungo, o Lungo, atë që ka vendi shtrejt. Tani to ma bleni telefonin ju apo jo? Ja, ja, ja djeg, ja djeg. Telefonin do ma bleni ju mua? Duhet me prit, duhet me prit një javë tani. Pse? Sa të kaloj çik se, se i bi pastaj Amerikan. Një të është. E, Katalonja, jam më rreth Lungo. shtëpie, më vlla çfarë çfarë Prap. prap, do kontribuojna me Peqinci për me ta ble telefonin. O Medi, dëgjo çik vlla. Unë nuk kam gjë me njeri dhe nuk jam intrigant vlla. Sa Nuk lekë kam- do fute peshinti për telefonin? 300. Që ja, nonën, duhet me rregullu muhabetin e lungë. O Medi, shiko çika vlla. Pastrim moral, rob, o robi të rinë të pastrohet sjellja pa. Sa vendin madh. Vllai, për ne jena këtu të po gallata, po për çfarë do të më kalu në ato situata. Edhe ti Lungo, Me, imagjino me e marrë dhe ke Lungon vazhdu dhe të bredh shumë në për live. Po, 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 po. Ka po pe dha? Po bredh shumë me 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 dhe tipi live. Mos i jep Nuk famë të bredh gjithëve. me dha, do rregullohet, nuk bredh me, kam kuptu dhe unë dha. A, e ke kuptu dhe vetë. Je të fut, Lungo, të them diçka vllai. Mos ma zi për të keqe. Po fut, po fut lloj robi që na ofendojmë dhe na prishim na. Jo, mua ty Mos s'ka fut, shali. mo jo, mos fut, mos fut, gjë vllajin tan. Ata ndritare, mos fut kërkon dritare. Fut ata që njeh, ata që njeh, ata që ke konfidenca, futi që janë çuna të mirë normal. Ai që të çau ty, a? Jo që Po jo, le, le, jo, jo, jo të unë, jo të unë. Përgjithësi, mos i jep, gjë- mos i Tati, jep. pe, njerëz dhe vlla, njerëzit flasin, qa të bësh, Allah. Po ta Po jo, nxirë. ma. Se i ka të ca shok të vetë lugë që i fut, ca çuna që e suportojnë. I Po respekt. qa t'i bësh, Allah, njerëzve, o meti, Jo, jo, i vjere, fut, i fut sa kot ky Qara, ai qa do bëj unë, Allah. Vetëm shikon, shikon rri i pastër në live ton, aq. Rri pozitiv si je, aq më shumë kërkush t'ju bën gjë. Po ti qa pati që të kapë, di qa më erdhi natë me ty, më, do troshti, kur më the mua the do iksh në Amerika, ty mi ku mendja mua. Do iksh në Amerikë, qa do ikë, unë si jam avion, Allah. Unë O vlla, Po, s'ka the- qenë, nuk ka qenë Medi me mend të veta, kur më gjë The vllai. ti e mua, ti the do ikë në Amerikë sot. Ça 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 ditë ka qenë, ça ditë ka qenë dje? Ça ça ditë është ka qenë dje më? U di gjë unë, Allah, unë. Ça ka qenë dje çuna? marr. Ça ka qenë dje? më? E martë, martën me Medit i lirojnë vitat të shoh. Ma bravo Olce pas ka kuptu. Të martën nuk është mirë Medi. vlla. Hiç Shoku fare futa, vlla. o Medi, shoku futa këtu pa dashje dhe ngatrova rrugën. U fut. Olce, u fut Doli lule rruga vetë. aty, doli pallati para. Janë aty hotele Lungo? Hotel, Allah, doli pallati para, Ajo Allah. ajo në shtrenjtë aty hotelet Lungo? Pe di do ikë tani të shikoj për një për prit bëj një video. Snipe, snipe, Lungo, snipe, lutem, mos na ti shiko vetëm sa lek është nata, lutem vlla. Do vete tani po ja të bëj një video, o vlla, fer basan, faleminderit. Në rafi lunga çuna për dy pikë. Ça? Po Ervin. Bue pak me qesh lunga të më qesh. O Lungo, a do a do ikish pe aty ku ishe dje? Prit një sekond sa të bëj një video, vlla, një sekond. Njerëz i lutën Allah, ka gjithë ka i like. E ti pak më like, aty, më na me të keq më like, i lutën ke ka i like, sa të me dikoj, po vetëm like. Qështë avash e po vite. Po çuna Njerëz po like, ke po një ke 50. 5 minuta vetëm shpejt like. Edhe ulli ca zemra kështu një pikë i qifsha jetën. po s'ke U zaruse, ti nuk e pagun vlla ti. Mos fol për për dikon tjetër. O Medi isha te kufiri me Amerikën sot, vlla, e peti? E, o, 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 ti lungo. Po më tregoj çik si, Jo, si ja hongre bananë. bananë. Po, fal, isha aty. Si ja hongre bananën dje edhe kolin burrit botës. Po atje mollën, atje. Mollë, se thash bananë. Po vlla, po ça ti bëj unë kishte marrë uria, vlla. Ure, unë se kuptoj, ja një sekond desi cigare, vlla. Ah. Nuk po ndizet, vlla, prit një sekond. Bravo, Vera. Ulli në i zemër kështu një pikë shumë. O, erdi DJ, erdi DJ. Po, a më dëgjoni? O, DJ. Po, valla, kam bler kufjet, ti kam bler 150 euro. Po qa thu të 25 euro mrena. Më ro fshije jo. Mua vodhën dhe atletet e çuna, s'kam dhe atlete. Po lunga të shi do telefon apo do atleta valla? S'po të morë vesh. Katër du veta, telefon, Vera. Katër pa veta kam telefon. bërë këtë lojë. Unë du telefon. Qa telefoni do? Po doni katër lule, Vera, ta marrim. këtë Telefon lojë. thjesht, Se valla, ikët mos të jetë gjumë. shumë telefon normal. Për Bravo. TikTok. Telefon thjesht, valla. Respekt, këtë. O me, ku i ke? Na këtu i jam. Ja prit prit se erdha. Prit prit se. Prit prit se ika. Scusa, per la città si va qui. Per andare nella città. Per centro, centro. Per andare donde bus, si passa qui o qui. Qa kamioni, vllai, dhe i Sì, andare, aia. Grazie. Na e me njoni, atë. Ol, Per andare a prendere il bus per Ol. Tiujana, Ja. bus. jam kufje t'mia këto vlla se nuk Speak nuk English? do zhurma për jashtë. Bus per Tiujana, aia. Po, po, Tiujana, po, bus, po, bus. ka një problem këtu. Sì, Se ti kërthet e nuk e merr. grazie, si va là. Gjo, A chi? Si può passare al ristorante? Restaurant. Ah, allora aia. A e se tani e që. Nella città, E grazie. ve ato e di se kërthet. E di, e di. Po me, ta dëgjon ere. Po, po. Po bërtasun, po s'po bërtasun. Një sekond, Disa prit, dy the ti një sekond, eh, shejk, një Ti sekond. si gjo, ti, ti nuk e kupton vetën. Kush une? Foli e qetë. Po jo më vlla, unë s'bërtas. U e di sa kërthet është shumë. Po jo, më mor, ke Po gabim. çuna, shkruaj që ka kërthet ajo. Jo, më. Ah, bukur që nga këtu e me di shka. Ja, ja. Qëllove për që pallati që veti, ja, ja, qëllove që vine. O, o, o sheiku, ish kufit se tu kërthit shumë. Iqi kufin to vaki. Që pas karatele të kukë atë një. Po gërhet, po njëmi. Po, e- po seriozisht nuk e kupton vetën. Po gërhas apo po bërtase? Po gërthet, e gërthet. Po bet, apo bërtas unë? E vlla, unë mendova të të unë në shtëpi vlla, çfarë bërtitje bësh? I mora të kufi ore. I kam blerë më rëfshje 100 160 euro. A mos ta kajnë. Ai ka blerë më shumë se 25. Më rëfshje i kam blerë 160 euro. Po shparë the 150, tani e çove edhe i 10. Sa i keq jo. Po shparë 150. tha. 160 180 Jo, euro. s'kam taku Hop shqiptar. 180 tani, e çove. Dashka me i shit nuk. 180 po. Dashka me i shit nuk e shumë. Thot ja kam i shit që ka. Kush dalja këtu? valla? Familja si kam blerë 10 euro për kokë të familjes. Se do të jam 25, 25 me në. Për kokë të familjes sa do Marë a do çuna se se lungë me dorez. Po. Marë çuna lungë me dorez. 85 euro me ulje kështu janë 190. E kupton për Ku më është dalja këtu? valla? Ku ku është dalja Allah? Ore lungo vlla, po ku- kthe kamerën të lutem o vlla. Unë kam hyrë në një vend pa O, dashje çuna. këtu, pishinë E. Allah. U tu pishinë o Po, lungo. kjo Unë desha, pishinë. o vlla. loja funit është për mua dhe të hike. Hajde të unë dritare pastaj. Po, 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 të tjeni të vetë. Fuera, fuera. Ti the? Do të tjeni dy se tre nuk lejohet. Ku se më një? Po, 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 do të jeni vetëm dy që të futen në dritare, se s'futesh do të ku je tre. Me katër futesh? Jo. Po met, po do flejmë met, apo do do rrim gjithë natën live. Rrim gjithë natën e gjatë të flejmë. Po qa do po gjithë natën o burra mo. Njerëzit i ka zonë gjumin me telefona në dorë në rrim tu. Pa ata atë punë e kanë me neve me flejt, o vlla. A unë e flej me tjerët në O telefon. çuna, shkruaj gjithë. A unë e flej telefonin. O çuna, shkruaj gjithë 44 tani herë, para se me ik Fred 44. Krejt, kush është zgjut? Tregoni e kush është zgjut, se kështu ju shoh unë a jeni zgjut, jeni në gjumë. Rëp, e di quhet njerëz të mi. Është e tresh, futja i tren, o Pablo. Krejt 44. Futja i tren. E kanë ardhur bobat e Amerikës tash këtu te unë. Kush ishte? 63-shi. GT? Ë, këtë 63. GT, GT. Kam- E kam patriotët. E njerëz, Ku e po janë në gjumë. e ka i zemër të unë, a i një quhet kështu. Bravo Vera, Çuna bravo. to bëj çik like te mua për 1 milion a çuna se Mos ta loni pa me komente. Kaq ishit zgjut ju. Pa, unë nuk di me i kthy këto 50 me i palos më më vlla. Si palosen këto gjithmonë. Si kanë i palos. Va Vera, reagoni kush Ka është quti pas none. zgjut. Ah, kështu, kështu shivi. Kthehen kështu po. po, Reagoni ja. kush është zgjut. O Albi, Katër veta komentu dhe është quti pas a none. 51-shi. Bravo, Avera dhe mi, bravo. Avera dhe Avera. Krejt zgjut janë. Gjithë më janë, gjithë, po për të me shkrujtë, po në njoni ka fut në vizë madhe, është në pi fare. 10 10 këp ja vera. Po çuna, po usin ta. Edhe 4 pikë ua vera. Edhe 4 pikë. Parfumi përdor Omer. Ti the vlla? Ka parfumi përdor. Bravo, 31. Unë kam shumë vlla në parfume. Unë përdor si kjo, kam Moschino, kam Dolce Gabbana, ja ku i kam të gjitha. A do të tregoj të mit? Ja ku i kam prit, ta te kam, ja. Ja, Moschino, Dolce Gabbana aty, Montale. Më shumë kam antidjersa vlla se jam i fiksuar me djersën. unë. Antidjersa. Vetëm antidjersa i konkurroj njerëzit unë. Unë jam marakli shumë Po parfume. çuna snipe se na myti dungë, çuna snipe. Snipe po, ti me po. fitore. Po Gisada, ke Gisada o, men? Po, masi s'kam. Gisada është super parfum, e rrumullar kur kështu është qia, mod. Ne des tip shu po. Tip i Ka fiksuar. koleksion. Po me, po shohim gjë, vetëm makullnaj po shohim. Po tigri, faleminderit o tigri. Po snipe se na ikën o shok na mytën. Po futem më në njëri snipe më për 500 pikë. Ja, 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 ka qi modë sa parfum modë. Na mytën, po çfarë thotë. Ja, ja. Edhe ai kuq, edhe ai është shumë luks, edhe ai, e, Tom Ford. Shi si i pas ka ka 10 Janë sot. paru gjithë, ha? Ka, unë i blej gjithë ka 5 sobë. Po ti çfarë shet parfum atje? Jo, re, i maj për vetë. Po ti atë nga shtëpia në garazh, nga garazhi në shtëpi ku e hedh parfumin ti? Po ti, Hey, mi pas aty. Ja, mo, na bjen ai parfum tek Italia me pak. o. Po ta falë më vlla. scusa, ma el bus che va a centro, quanto, dos, quanto costa? 22, andiamo. Oh, che fortuna. O men, Oh, Falë vlla. po vi unë. Grazie. Centro, amico. Ja, në kiqen. Grazie. Ku po shkon lu? Po çuna e pisa bën bilet autobusi tu? 700 lek, 700 lek 30 kilometra. Ja, motër, me- me 5000 lekë atje s'di ka me pushu autobusi. Ta i po 700 lekë. 70 cent, 22, jo fal 1000 lek e paska ky. një, një euro. Për 30 kilometra. 30, quanto kilometro è da qui a Massameno? Me 10 euro bëke 300 kilometra në vikën Shqipëri. Massameno, 20. Ja, ro. Me 10 euro vikam Shqipëri lungo. Po lungo, pyete vlla sa është litra benzinit aty? Quanto costa un litro di benzina in Messico? Perché? Di benzina. Della macchina. Benzina, gasolio. Tua lungo. Një, një euro, një euro. Treçeka. Po 1 euro, 1 euro është Maqedonia, për sa është 20 Maqedoni. Jo. Po ja, po mbushet autobus, ja. U zura vendin i pari. Po lungo ku e nisë vlla blerim, respekt vlla shko. Tani do iki te hoteli, vlla, në shtëpi, te Po shtëpia. gashi.